Muaj qershor ka mbushur disa pjesë të qytetit të Durrësit. Pas festës së 1 qershori të dielën është zhvilluar Durrës Maraton 2024, një maraton që u zhvillua në shëtitoren e plazhit dhe që bashkoi rreth 400 fëmijë të shkollave 9-vjeçare të mesme të Durrësit. Në ceremoninë e ndarjes së çmimeve fituese të maratonës së Durrësit, ishin kryetarja e bashkisë Mirjana Sako, kampione e krosit Luiza Gega, presidenti i Federatës të Atletikës Taulant Stërmasi, prefekti i Qarkut si dhe përfaqësuesja e syrës vendore arsimore. Kryetarja e bashkisë së Durrësit Mirjana Sako në fjalën e saj vlersoi rëndësinë që kanë sportet për qytetin. Federatën e cila ka sjellë Durrës për parë maratonën, duan që ta kthejmë në një traditë, sepse mendojmë që ka një potencial të madh Durrësi me shkollat e mesme, me shkollat 9-vjeçare, por dhe me mjeshtri sportive, ku edhe kampionja jonë ka bërë edukimin e saj. Kjo maraton u organizua nga Bashkia e Durrësit në bashkëpunim me Federatën e Atletikës.